Kalimi i sistemit të transmetimeve audiovizive nga analog në digital përbën një proces zhvillimi teknologjik tashmë i sankcionuar edhe me ligj dhe i pranuar nga të gjithë. Por, mënyra se si ky kalim nga sistemi i deritanishëm i marrjes së sinjalit televiziv nga shikuesit në shtëpitë e tyre në sistemin digital i ka vënë media televizive lokale me shpatulla pas muri, duke bërë që ato tani të rrezikojnë deri dhe falimentimin e plot. Zbatimi me forcë i këtij procesi, duke ju mohuar medjave televizive lokale deri dhe të drejtat që u njeh ligji, ka sjell sot organizimin e një takimi të zgjeruar mes përfaqësuesve të televizioneve lokale me deputetët e Komisionit Parlamentar të Edukimit dhe Mjeteve të Informimit Publik dhe drejtuesit e autoritetit të medjave audiovizive. Televizionet lokale kanë reaguar ndaj mohimit që u është bërë të drejtës që ata të kenë paketën e vet të transmetimit digital. Tarifat e larta që ata duhet të paguajnë për të bërë pjesë e paketës digjitale të televizionit publik shqiptar, abuzimet me cilat media televizive lokale përballen sa i përket shpërndarjes së fondeve shtetërore të fushatave të ndryshme publicitare, të drejtën e tyre për të rimbursuar përmarrjen në nxënërim nga shteti të frekuencave që aktualisht televizionet lokale përdorin e të tjerë. Lokalet janë televizione që janë televizione këtu rajonale që përfshin zonën e Tiranës dhe zonën e Jugut. Jepë frekuencën, gjithë ne aty ku jemi, të mojmë frekuencën. Një atë frekuencë, pastaj bashkohemi. Dhe televizion e këtu, kena frekuencën. Ska nevoj që unë ti përgjigjem saher televizion shqiptar që ma ka shpirtin ma ka marrë. Me të vërtet situata për media lokale është jo alarmante, po te alarmantes. Pavarësisht nga situata dhe mënyra se si paraqitet dhe propagandohet, unë po ju a them Shqipë. Media po vritet me silenciator. Pavarësisht se shtuat që janë bërë takime, as kërkush nuk është në gjendje të thotë çka kanë ngelur nga këto takime. Ne kemi qënë 2013 që diskutohet ligji 97-2013 që televizionet lokale duhet kenë frekuencat e veta. Ka ndodhur në çdo takim është ngritur. Dhe kjo është eksperiencë speciale shqiptare, sepse komshit tanë kanë frekuencat e veta, se cili nga ne, ose një grup nga ne, mund tjetë në gjendje të angrej platformë, dhe s'kap se të futemi ndër mjetë televizionit shqiptar, amëz u dikuj tjetër, se cili ma përgjegjësit e veta, si mas aftësive, si mas mundësive që ka. Kjo është e para punësi, drejt për drejt e heqja të drejtës mbjetesës. Pra që këtu fillon prishja e konkurencës. E dyta, dhe në takimet që ne kemi bërë, dhe me përfaqësues të Komisionit Evropian, të Komunitetit Evropian që kanë ardhur, i kemi drejtu pyetjen dhe i kemi thonë televizionet lokale në vendin tuaj, ishte i spanjollin që ose kujtosh, a kanë frekuenca? Po kanë. Pra pse shpejtojmë, ose pse rendim me shpejtësi për krijimin një atmosfere mbytëse për mediat lokale. Të nderuar politikanë, edhe ju të tjerë që na dëgjoni. Media është habitati më i çmuar i demokracisë. Mos harroni se për pak kohë të rëket një fushat tjetër. Do shkoni në përqytete, s'do gjeni media. Dhe do gjeni vetëm media që kanë politikën e vetë editoriale dhe transmetojnë si mas pagesave që marrin. Pra, ne medjave po i heqim parfumin e qytetarit, parfumin e halëve dhe problemeve që kanë njerëzit. Të gjithë të dimë rëndësinë e një media lokale, ndaj është e domosdoshme që të reflektojmë dhe të reaguem dhe këtyre problemeve dhe jo të thjesht i dëgjojmë dhe të anashkalojmë. Në lidhje me zotin Henri Muça, dua të bëj një replikë të vogël, përsa i përket përfaqësimit të TVSH-s dhe rregullave që TVSH-ja po na aplikon ndaj nesh. Nuk qëndron vetëm tek problematika të ifryrja e çmimit të abonimit që ne duhet të paguajmë dhe TVSH-ja, por problematikat janë edhe më të mëdhaja dhe në aspektet të tjera. Për shembull, në Gjirokastër, televizioni shqiptar ka dalë me një filial tjetër, televizioni Gjirokastra, e cila po na konkuron drejt për drejt duke marrë reklama qoftë me shkëmbim, qoftë me çmime 10.000 lekë të reja, edhe më poshtë.
domethënë një televizion, ne nuk kemi lavatrice Larse Legësht, ne kemi televizione që mbajemi vetëm me reklamat. Kështu që ne nëse nuk marrim një reklam me një vlerë të paktën 20.000, 25.000 lekë ose 30.000 lekë në muaj, ne nuk mbijetojmë dot. Dhe në kushtet kur ne na konkuron drejt për së drejti televizioni shqiptar me çmime të ulta, ne nuk mund të funksionojmë dot. Siç tha zoti kryetar që janë bërë shumë takime për këto, por ne nuk kemi qenë asnjëherë dakord me tarifën e vendosur nga TVSH-ja. Dhe kjo nuk është thënë, ne duhet tuaj. Vërtet janë bërë takime, por nuk kemi qenë asnjëherë dakord me tarifën e TVSH-s. Unë kisha këtë problemin e tarifës TVSH-s dhe problemin e reklamës shtetërore. Reklama shtetërore duhet të ndahet në mënyrë të barabartë, përveç se televizionet e kombëtare duhet të marrin televizionet e lokale. Në Vlorë kanë qenë disa televizione, një pjesë janë mbyllur për arsye nga më të ndryshme, përfshi dhe problemet ekonomike, edhe të tjerat përfshi edhe mua që jam këtu, jemi në vështirësi shumë ekonomike. Punojmë çdo ditë nga e hëna në të hënë prapë dhe mezi dalim dhe të paguajmë gjitha të tarifë të TVSH-s, është e pamundur, më mirë na thoni të mbyllim, edhe është më e ndershme kjo që të mbyllim, sesa të paguash 1500 euro është e pamundur, të paguash 1500 euro për TVSH-n. Çështjet që aty keni ngritur në mënyrë shumë të shpejtë duhet gjejnë një zgjidhje. Dhe arsye kryesore është sepse në fakt qytetarët që nuk jetojnë në Tiranë, por në qytetet e tjera të Shqipërisë apo zonat e tjera të Shqipërisë, në fakt jo shumë e gjejnë veten në televizionet kombëtare. Shqetimet e tyre të përditshme, lajmet e tyre të përditshëm, evenimentet në zonat e tyre përgjithsisht nuk transmetohet nga televizionet kombëtare ashtu siç nga ato lokale. Dhe ne që edhe kemi jetuar në për qytete, dim fakt rëndësin e madhe që televizionet të kare ka për qytetarë. Ndaj, përpjekja jonë do të vazhdoj edhe në muaj shtator, po edhe më pas që sidomos gjërat kryesore që ngritën të marrin në qytetarë. Gjykoj që shteti duhet të mbështesë median lokale, në përmjet jo vetëm legislacionit, por dhe ndërgjyjive të tjera. Dhe do thoja që është dhe një element shumë i rëndësishëm i pjesëmarrjes së qytetarit në qeverisjen lokale. Dhe si e tillë, ne duhet ta gjykojmë që jemi para një problemi shumë akut, pasi alarmi për eliminimin e kësaj medie duhet pa tjetër që ne të na vejë në veprim si komision, por dhe si ente shtetërore, qoftë AMA, qoftë edhe RTSH-ja. Unë paka shumë e njohë mirë problemin, sepse kam qenë pjesë e diskutimeve dhe tryezës që është para një viti gjys, dhe diskutimeve tjera në vazhdimësi për rrjetet frekuencore dhe të drejtat që kam pas televizionet lokale si pas ligjit 97-2013 për të pasur frekuencat e tyre. Është kërkuar në fakt nga televizionet lokale, po bëj pak histori, do në falin, po zjatën, po them të vërtetën, dhe kjo është penguar nga AMA që ato ishin pjesë e zotrimit të frekuencave të caktuara, për shkak të rrethanave, të luftës politike, të klientelës, gjëra që ne i kemi debatuar në legislaturën e kaluar. Media televizive lokale kanë gjetur mbështetjen e deputetëve të Komisionit Parlamentar të Edukimit dhe Mjeteve të Informimit Publik, të cilët në bashkëpunim me Autoritetin e Medieve Audiovizive do të shtyjnë deri në shtator kalimin e forcuar në sistemin digital. Dhe kjo kohë do të shërbejë për organizimin e një tjetër takimi në nivel më teknik për zgjidhjen e kërkesave që mediat televizive lokale kanë. Në këtë drejtim, kryetari i Komisionit Parlamentar të Edukimit dhe Mjeteve të Informimit Publik, Albana Vokshi, nuk ka përjashtuar edhe nevojën për ndërmarrjen e ndonjë nisme ligjore, që me fillimin e sesionit të ri parlamentar. Unë dua të bëj një propozim, të cilin e diskutova edhe me zonjën Konomi, që ne si komision, në përfundim të kësaj tryeze, të bëjmë një letër për AMON, për RTSH-n, dhe sigurisht për nëse duhet edhe për Ministrit përkatëse. Ku të përshihen një pjesë prej shqetësimeve që juve ngritët në këtë tryezë, unë po përmend disa prej tyre që ne kemi menduar që t'i rrjeshtojmë në letrën tonë. E para të shtyhet procesi, të shihet shtyrja e procesit të digitalizimit deri në fund të vitit. Sigurisht një vendim do të marri, kjo është propozimi dytë, të kryojt një tryez e vogël teknike, jo ka që madhe, e cila të diskutoj njësër problematikas që ushtruan edhe sot,
sigurisht edhe çështjen e shtyrjes deri në fund të vitit. Me përfaqësues të RTS-s, të përfaqësues tuaj, me përfaqësues të AMS, por të AKEP-it edhe të institucioneve të tjera që juve do ta gjykoni që janë të domosdoshme që të jenë pjesë e kësaj tryeze më të ngushtë. Propozimi i tretë është të shihet mundësia e rishikimit të tarifave në bazë të standardeve të caktuara. Propozimi i katërt të shihet mundësia e një modeli të ri rimbursimi. Pra mos i biem ashtu gjatë e gjatë, po të ketë një model rimbursimi të shkurtër, të drejtë për drejtë dhe thjesht edhe për ju. Propozimi i katërt është që neve si komision t'i dërgojmë një shkres për monitorimin dhe një studim për shpëndarjen e reklamave të deri tanishme dhe mundësin e një rishikimit të shpëndarjes së reklamave në të armen është kusht i vendosur edhe nga Bashkimi Evropian, si kurse më njofton edhe Sonila, dhe ka qënë edhe pjesë e diskutimit të nën komisionit, të mbledjes e nën komisionit të fundit para një jave nëse nuk gaboj. Propozimi tjetër është të shihen propozime konkrete në një lidhje me një platformë digjitale lokale, të cilën e përmendi edhe Zoti Boçi.